Mirë do të flasim pikrisht për këtë çështje me ekspertin për mbrojtjen e vetëdhënave personale, zotin Edmond Liçaj. Zoti Liçaj, më mbrëmë. Më mbrëmë, faleminderit për ftesën. Ajo çfarë duket se ka interes zoti Liçaj dhe një farë formë rikthyes si diskutimesh të vendimit sot i gjykatës për hetuar, po themi, në gjendje të lirë 5 zyrtar kryesisht, të cilët janë ndoshta niveli më i ulët i administratës e cila është angazhuar për këtë çështje. Realisht e gjithë përgjegjësia e mbrojtjes të gjithë këtyre materialeve shtetërore, dhënave personale të qytetarëve është tek ata të pestë, të cilët kryesisht kishin në nivel teknik. Veres, do doja të më lejoje 2 minuta të bëj një hyrje përpara se dalë përgjigjen që përpyetjen që bëhet. Po bëmsh. Kemi gati 6 muaj që ka ndodhur krimi kibernetik më i madh që ka ndodhur në Republikën e Shqipërisë. 6 muaj që bëhet publik, po, një vit e 6 muaj që është bërë publik, paktën që ne jemi informuar. Ne si komunitet për i IT-ve kemi pas kohën e mjaftueshme për të analizuar dhe për të qenë shumë qartë, jo vetëm me situatën e fundit, por me të gjithë historikun edhe është ndërtuar pak a shumë një tablo shumë e qartë. Dhe faktikisht ka ndodhur e njëjta gjë që na ka ndodhur vazhdimisht edhe për rastin e fajtorit. Në rrjedhja e parë të dhënave që na ka ndodhur në Shqipëri është në vitin 2008. Fiks në atë vit kur ka filluar edhe digitalizimi i të dhënave. Në atë vit ka filluar edhe është digitalizuar gjendja civile. Dhe databaza e parë që është shkarkuar është po në vitin 2008. Dhe për fatin tonë të keq, kjo databazë është shkarkuar nga partitë politike për qëllimet që i përdorin ata. Shmar vazhdimsi. Dhe fati jon i keq është përsëri që kjo databazë gjendje civile është shkarkuar pothuajse çdo vit e updetuar ose sa herë që ka pasur zgjedhje. Sa herë ka zgjedhje, po, padyshim çfarë. Dhe këto lloje databaze, përveç se e përdorin të gjithë partitë, e përdorin edhe shumë individë, e kanë edhe shumë njerëz. Ajo që na ka habitë dhe që jemi thelluar dhe më shumë është që kjo databazë është përpunuar aq shumë sipas fuqisë që ka partia politike. Do doja t'i cekja pak këto gjëra se ndoshta edhe nuk janë prek dhe ndoshta do ketë më shumë impakt historiku se sa vetë ngjarja, sepse kam frikë sepse do ta mbyllin këtë lloj ngjarje siç janë mbyllur shumë ngjarje të tjera. Po. Nga ana penale absolutisht. Sot u dha sinjale, po flasim për për këtë rast duhet marrin përgjegjësi ata që e hedhin akuzën faktikisht sa ato që janë akuzuar. Por për dalë atje, databaza e qytetarëve shqiptar është e përpunuar në atë farfeje, sa që ajo është përpunuar edhe me profesionin tënd, është përpunuar po nga partitë politike, edhe nga bindjet e politike, po edhe nga adresa jote për çdo fundit patronazhizëm. Është aplotsuar e njëjta database, kupton? Dhe rrjedhja është e njëjtë. Pra është patronazhist, duhet të përmendim emra se kush e ka nxjerr patronazhist apo jo. Ajo është fakti që është rrjedhje të dhënash. Çdo vit kemi pas. Vitet e fundit është intensifikuar rrjedhje të dhënave sepse edhe digitalizimi ka qenë shumë herë më prezant. Ne kemi hecë vazhdimisht me digitalizim dhe me mbrojtje kemi qenë vazhdimisht në hije. Kjo për faktin sepse individet që janë i strukturës shtetërore dhe faktikisht ato janë edhe ekspert IT, si që edhe ata që janë akuzu sot, eksperti IT në institucionet shtetërore nuk është se ka në i pozicion strategjik apo që prek sigurin apo e një strukturë, sepse strukturë, hierarkia e institucionit, IT-a është punojnë si thjesht që merë dhe menagjimin e rritit kompjuterik. Akuzat, sepse unë edhe nga fusha e siguris, ne na jep të kuptojmë që aty ku hithet akuza shihet edhe qëllimi. Qëllimi është sepse ne ulim shumë figurën e punojnësit të cili faktikisht është bërë një gabim i parë që kanë dalë fajsimi i personave të një nivellit të ullët dhe e dyta, do doja të përmendim, është që janë kanë dalë edhe me emra, faktikisht pa qënë të bazë ato akuza. Dhe kjo është faktikisht rrjedhje dytë të dhënave dhe ne nuk nga bënë më përshtypje. Ato persona që kanë dalë të dhënat, si kur janë fajtorë, ata janë ekspert IT, faktikisht në institucionet shtetërore dhe që janë ekspert të akshit dhe jo të departamentit të administratës publike, sepse është akshi ajo që ka i dërgon këto ekspertë me rotacion. Dhe jo t'i faturojmë si kujen ekspert IT të ati institucioni. Një kjo. E dyta, ajo që ka është akuzë është sepse, dhe doja t'a citoja akuzën faktikisht, sepse ne na jep indicjen edhe se nga vjen akuza, sepse ne hetimi duhet kështë e njës nga prokuroria që ditën e parë, dhe jo t'dalim me akuzë nga prokuroria në këtë
në këtë ditë. Dhe akuza thot, si pas prokuroris, nëse ata do të kishin vepruar në përputhje me rregullon e sigurisë të akshit, duke kërkuar informacion dhe duke ajournuar me antiviruset më të fundit të sistemit, atëherë do të ishte zbuluar në sistemin e tyre virusi i cili ka hyrë fillimisht tek administrata.al në mënyrë që të bëhej mundër neutralizimi i prekur i sistemit të akshit. Këtu kemi dy elemente. E para që është pranuar nga prokuroria që është prek sistemi akshit, që deri sot nuk është pranuar që është prek sistemi akshit, dhe e dyta është që faji na qenë ka i ajournimit të një punonjë dhe ajournimin e pasaportëtyr ekspertit IT-s. Hierarkia e institucionit shtetëror në përgjithësi, ajo e bën dallimin. Eksperti IT-s nga ato persona... Pa dyshim që edhe ky e ka përgjithësinë vet, po jo i vetmi. Ai varet nga një përgjegjës, përgjegjësi nga një drejtor, drejtori nga një shef, me shefi nga shefi. Pra, përgjegjësia duhet ndahet sipas hierarkisë dhe jo me personin fundor. E para njëherë, ai nuk man përgjegjësi për sigurinë kombëtare të Shqipërisë, një IT, një institucioni. Ai nëse është përgjegjës është për një gabim njerëzor dhe që nuk është që dëmi që mund të vijë nga ky dëm nga ky problem nuk sjell këto pasojë që kemi. Nuk sjell pasojë sepse ajournimi faktikisht duhet të vijë nga persona që e kontrollojnë sepse IT-ja merr urdhra, merr detyra dhe zbaton ato. Nuk është se ai është që e ndjek sigurinë e një institucioni dhe këtu fillon dhe është prek faktikisht ne duhet ngrejmë edhe një shqetësim si komunitet i IT-s që njolloset faktikisht edhe figura IT-s, sepse ata persona që punojnë aty, unë faktikisht nuk i njoh personalisht, por kam dëgjuar për dy personave prej atyre që jam informuar në këto ditë. Ata janë me eksperiencë mbi 15 vjeçare dhe që janë në ato institucione. Dhe ata nuk janë punonjës të zakonshëm. Por nëse ne deri dje mburreshim me digitalizim, këto persona kanë qenë ekspert dhe kanë qenë ishin përgjegjës departamentesh në këtë institucion. Dhe sot po i fajsojmë sepse ato nuk kanë pasur ajournuar një antivirus. Një kjo, e dyta është që nëse ne fajin dhe të dërgojmë tek IT-ja, atëhere faktikisht institucioni ka rënë. Që mos themi shteti, po ai institucion ka rënë nëse ne do të fajsojmë atë. Ai faktikisht ai e do shumë vendin e vet, sepse ai nuk ka hik, sepse një IT nuk mund të rrijë me një eksperiencë 15 apo 17 vjeçare me një pagë 60.000 lekë të reja. Është absurde sepse tregu është ka një vlerë 3 fish apo 4 fish me atë lloj profesioni. Mos përmendim pastaj që problemet mundvaja janë edhe në nivele drejtuese, faktikisht sepse ata që ka e menaxhojnë gjithë infrastrukturën dhe gjithë digitalizim janë po këto ekspert. Nuk ka diskutim që ka persona që nuk mund të jenë të aftë, jo gjithë mund të jenë të aftë. Shumica dërmuese janë të aftë sepse kanë marrë përsipër digitalizimin në një ambient, në një vend që ka një dinamik, presioni politik, presion pune, jashtëzakonshme dhe mendimi i një eksperti nuk merret për bazë, dhe këtë e kam informacion të brendshëm. Nuk merret për bazë asnjëherë, as në nivel teknik dhe as në nivel drejtues. Këtu nuk merret për bazë në nivelin e profesionit të IT-s, nuk merret për bazë as grada, as certifikimet ndërkombëtare, as publikimet ndërkombëtare, as doktoratura që mund të kesh ti në këtë profesion, ti je njësoj si një person me doktoraturë dhe si një person që ke marrë një bachelor. Çfarë faktikisht për profesionin e IT-s është një zhgënjim shumë i madh. Dhe faktikisht ato duhen lavdruar ato persona që rrinë atë lloj institucioni dhe marrin atë lloj page dhe zhvlerësohen edhe nuk përbuzën faktikisht vazhdimisht, sepse ti nuk mundesh me net asnjëherë drejtues kemi sot drejtues institucionesh të informacion të strukturave kritike që kanë pagë 90.000 lekë dhe janë me titull doktor. Ky është turp. Sepse një doktor ose një profesor ekspert vetëm trajnimin që mund të ketë për ajournimin në njohurive ti e ka minimum 1500 euro. Zoti Liçe, kjo është një gjë personale, të cilët e zgjedhin ata ta kryejnë si detyrë apo jo. Mund të kalojnë në një po themi sektor privat dhe mund të jenë shumë herë më të paguar. Nuk është detyra jonë t'i akuzojmë pa bazë. Jo, padyshim që jo, këtu jemi dakord. Këtu jemi dakord. Por ju përmendet pak më parë komunitetin e IT-ve. Në fakt un kam disa miq dhe kam diskutuar me shumë miq, të cilët janë po themi komunitetit IT-ve dhe duket se e kanë marrë edhe si sfidë, edhe pse nuk janë të angazhuar ligjërisht, por e kanë marrë si sfidë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur realisht me dhënat personale dhe me sistemet në Shqipëri. A keni ju sot një pasqyrë të qartë çfarë ka ndodhur realisht me sistemet në Shqipëri? Por te shkresave të prokurorisë apo themi atyre që janë publikuar gjatë 3 muajve të fundit, ne si komunitet kemi realizuar disa tavolina diskutimi, si në nivel akademik, por edhe në nivel profesional me grupe të mbyllura, si të
ekspertëve të IT-së në nivel të qendror dhe atyre të biznesit, si më thonë edhe ato institucional. Është bërë një panoramë shumë e qartë se si faktikisht ku çalojnë problemet më të mëdha që ka infrastruktura shtetërore. Ajo që ka ndodhur në vazhdimsi është që sa herë ka pas rrjedhje informacioni, ne kemi pas vazhdimisht investime në rritjen e nivelit të sigurisë. Ky është hapi i parë që është ndjek që është bërë faktikisht një gabim shumë i madh, sepse teknologjia nuk funksionon si janë profesionet e tjera. Teknologjia ka një zhvillim të jashtëzakonshëm dhe shpejtësi. Në teknologji duhet të veprosh tani. Në teknologji për zhvillim e teknologjisë dhe sigurisë duhet të veprosh tani dhe jo pas një viti. Nëse ti do të ndërtosh sot një sistem të mirë sigurie dhe do të hapësh tenderimi dhe realizimi pas 2 vitesh, ti nuk ke më një sistem të sigurt sigurie, sepse ke një sistem shumë të vjetër. 2 vite në teknologji është e vjetër. Dhe në Shqipëri ka ndodhur e njëjta gjë. Sa herë kemi pas të rrjedhje, ne kemi bërë investime, investime, investime. Faktikisht, në fushën e teknologjisë, investimi më i mirë është kapitali njerëzor dhe jo ai i pajisjeve teknologjike. Nëse ne nuk investojmë tek njerëzit, tek drejtuesit, ne faktikisht prandaj se ka në fillim, nuk kemi vlerësim të personave me kualifikim të veçantë. Këtë e tregon vendi që na sulmoi. Absolutisht, ne nuk mund të kemi në një institucion shtetëror. Investojmë në njerëzore. Nuk kemi në një institucion shtetëror që 70% të aktivitetit të tij e ka infrastrukturë kritike dhe drejtuesit janë juridik. Nuk mund të kemi që persona të cilët janë me nivel master shkencor dhe me eksperiencë mbi 10 vjeçare të rrihen në nivel specialisti dhe drejtuesi të jetë në një fushë tjetër. Kjo është absurde. Prandaj duhet rregullohet çështja e kualifikimit të profesioneve sepse do rregullohet edhe kjo. Për sa i përket panoramës, ajo që ka ndodhur është bëj investim, investim, investim i vazhdueshëm dhe asnjëherë nuk ka ndryshuar niveli drejtues dhe mendësia drejtuese. Në Shqipëri është nevoja aktuale që kjo ka dalë realisht ne shumë shpejt do dalim me një raport të përfundimtar për atë që kemi analizuar ne. Është nevoja për një emergjencë për ngritjen e një strategjie të re kombëtare për sigurinë kibernetike. Zoti Liçe, për ta kuptuar, pra nuk kemi dështuar se nuk ka dështuar Shqipëria për shkak të investimeve në mbrojtjen kibernetike, po ka dështuar për shkak të mënyrës se si organizohen hallkat e mbrojtjes? Kanë dështuar. Pra mi farforme menaxhimin e punës? Shiko, ajo që kemi parë është që shumë persona që janë në nivel drejtues nuk e duan vendin e tyre, sepse përsisht duan atë partin politike ose ai që e ka vendosë në punë. Faktikisht, unë nuk e kam thënë herë, por mund të them sot, ne faktikisht në përgjithsi IT nuk ndjekim parti politike. Nuk janë militant, nuk janë personat të cilët ngrihen në detyrë, sepse nuk mund është të ngrihesh në detyrë në profesionin e IT-së në përmjet një posti që të besohet, sepse duhet kesh shumë aftësi teknike. Dhe persona që na drejtojnë sot disa institucione janë sepse ua kanë dhënë detyrën dhe jo se ata e meritojnë të jenë aty. Duke e vendosur person të tillë, duke bërë investime, janë investime kolosale, të jashtëzakonshme dhe ne nuk duam të hymë të shifrat sepse aty pastaj është do humbemi. Është investimi jashtëzakonshëm, është bërë investim me mendësi të gabuar dhe jo në nivel, pra nëse drejtuesit janë teknik, atëherë mundemi të investojmë. Duhet të ndryshojmë drejtuesit, të ndryshojmë strategjinë dhe pastaj të bëjmë investimin. Ne vetëm investojmë dhe së fundmi, se ka ndodhur disa institucione kanë një buxhet, ka disa ku diun çudira në disa institucione. Kërkojnë një buxhet vjetor dhe ka disa institucione që e kthejnë gjysmën e buxhetit mbrëmsht në fund vitit, nuk e investojnë. Dhe ka disa institucione tjera që bëjnë kërkesë fondi për shtim tenderash, ka të tjerë që gjatë muajve të fundit vitit i shtojnë dhe intensifikojnë tenderat për të mbyllur atë buxhet që kanë. Dhe këtu ndodh e gjithë handikapi. Rrjeti kompjuterik të Shqipërisë, për sa i përket administratës publike, është një nëse të themi në zhargon popullor, është një mishmash, është shumë i komplikuar. Nuk ka kompetenca, një institucion ka kompetencë mbi një institucion tjetër, varësitë juridike janë të ndryshme, nuk ka një rregullore që i rregullon të gjithë institucionet. Zoti Liçaj, sa thellë kanë hyrë hakerat në të dhënat personale shqiptarëve, në materialet e rëndësisë veçantë? Ato kanë hyrë në çdo të dhënë që ka qenë në mail serverin, çka ka ndodhur pikgov.al, çdo gjë që ka qenë në këtë lloj serveri, çdo e dhënë është marrë. Dhe në këtë lloj faktikisht, a janë prek sistemet e sigurisë, policisë, ministrisë së brendshme, shikut? Shiko,
Gjithë bota po shkon drejt decentralizimit të sistemeve dhe të rrjeteve. Shqipëria po bën të kundërtën. Po bën centralizimin e çdo lloj infrastrukture në një. Kjo e rrit nivelin e sigurisë, e rrit rrezikun e sigurisë jashtëzakonisht shumë. Sepse gabimi, një gabim i vogël në një institucion, siç është Akshi, ka një dëm kolosal siç ka ndodhur. Dhe nëse do të vazhdojmë në këtë lloj mendësie, dëmi do të jetë i vazhdueshëm dhe mundësia me thy një rjet është vazhdimisht e madhe. Decentralizimi i sistemeve duhet faktikisht ka qenë decentralizimi i sistemeve dhe vazhdimisht po punohet, po bëhet centralizim si nëpërmjet akteve ligjore që t'japi kompetencë drejt një institucioni, japim të drejtë vetëm një institucion ka drejt të bëje infrastrukturën, menaxhimin, tenderimet dhe kjo e rrit rrezikun për cënimin e sigurisë. A shormalet kalojnë këtu edhe bankat siç pretendohet nga 1 janar? Ky është fazë, ky është proces i centralizimit dhe ky është gabim shumë i madh. Bankat sado që e kanë, nivelet e sigurisë të bankave janë në një nivel më të lartë se çka kemi ne realisht. Po të pyesë vërtet, po të ishin bankat sot në Albania, a do rrezikoheshin llogaritë e qytetarëve shqiptar? Jo, nuk besoj se do të rrezikoheshin, sepse ka një filtr të dytë mbrojtjes apo qasja e bankave në sistemin e Albanisë është siç e kanë qasjen bankat në një platformë shitblerjesh online. Pra i thjesht e jep aksesin që ti mundesh me fut të dhënat e bankës. Pastaj transaksioni kryhet brenda sistemit të bankës. Pra nuk është se cënohet çështja e transaksionit. Ajo që mund cënohet është që identifikohen persona se ku i kanë llogaritë bankare, nëse do të cënohet ndonjëherë siguria dhe shpresojmë që jo. Se ku i kanë llogaritë dhe numrat e llogarive. Kjo është ajo që mund cënohet. Zoti Liçaj, për efekt edhe të kohës, ndoshta pak më shumë ritëm. Në ditët e fundit kryesisht persona të angazhuar publikisht thonë se hakat kanë arritur vjedhin edhe biseda private të qytetarëve shqiptar kryesisht në aplikacionet WhatsApp dhe aplikacionet e tjera. A është mundur kjo? Teknikisht? Teknikisht që të hakohet WhatsApp-i është e pamundur. Mënyra se si mund të hakohen bisedat WhatsApp-it, kjo është e mundur. Unë do të bëja i thirrje para se dalë të përgjigje, që në një rrjet social siç është Telegrami, rrjet komunikimi, aty janë hapur disa grupe si ta e shqyëtur ato që janë bërë krimin Homeland Justice. Po, ai grup. Aty janë bërë disa grupe. Faktikisht, për fatin tonë të keq, ato grupe, njëri nga ato grupe që faktikisht nuk janë ato që e kanë kryesulmin, ai ka një numër të madh ndjekësish të cilët ne i kemi bërë me apo pa vetdije një reklam shumë të madhe aty grupi dhe aty janë diku ke 20,000 anëtar. Po për shkak se ata hedhin informacione dhe duket se ka një lloj interesi ndaj informacioneve. Ai është një ndër informacionet më të rrezikshme. Sepse informacionet që mund të hidhen në këto grupe që nuk janë të sigurta, sepse po flasim për një grup të strukturuar hakerash, ai informacionet e dokumenta që hidhen në ato grupe, mundësia e infektimit aty në dokumentave është shumë e lartë. Faktikisht, unë do të sugjeroja që asnjë person mos të futet në këto grupe dhe mos të shkarkojnë asnjë nga këto dokumente, sepse nëse infektohet një pajisje telefonike, nëse infektohet, ai ka mundësi të marrë bisedat e gjithë ose më saktë gjithë aksesin e telefonit tuaj pa dijenin tuaj, sepse ju vetë keni pranuar këtë nëpërmjet shkarkimit apo infektimit të pajisjes tuaj. Teknologjia evolon shumë dhe përdorësit janë vazhdimisht të investuar në informacion se sa në ndërgjesim. Ne vazhdimisht flasim për ndërgjesimin e sigurisë kibernetike dhe përdorësit masivisht janë të etur ndaj titullit dhe të etur ndaj informacionit. Informacioni që del në këto grupe është i papërfillshëm, është një informacion shumë bazik. Faktikisht për mendimin tonë është i pa bazë, sepse informacioni që hidhet është i cunguar, është i filtruar, i përpunuar dhe një database e tillë nuk mund të merret për bazë si një informacion i dal nga një institucion. Hidhet informacioni i filtruar, informacioni i targetizuar, ndërkohë që ka pas akses në gjithë infrastrukturën shtetërore, informacioni që del është minimalist. Ne ngrim aludimet që nuk besoj se është vetëm një grup i strukturuar që mund të ketë ndodhur kjo. Prezenca e sulmeve dhe problemeve në Shqipëri është prezente në Shqipëri, por sulmet që vijnë nga jashtë janë ekstra. Ajo që do të thekja është që hapa që do të ishin ndjek me rastin që ndodhi në Shqipëri, që me rastin e parë që rasti sistemi i Albanisë, ajo që kemi konstatuar ne si komunitet është duhet ishte mbledh Këshilli i Sigurisë Kombëtare fill ato ditë që ndodhi rasti dhe jo pas 3 muaj që u mblodh. Duhet ishte shpall gjendje jashtëzakonshme kibernetike në gjithë Republikën e Shqipërisë.
duhet ishin bërë ngritje e komisionit hetimor parlamentar për këtë rast, në mënyrë që të hetohen të gjithë institucionet dhe të mlidhen prova në mënyrë që të lehtësohet puna edhe e prokurorisë. Të ngrihet kallëzim direkt nga institucioni kryesor faktikisht që është komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale për hapjen e një çështje të tillë, sepse institucioni i komisionerit për mbrojtjen e dhënave personale është një institucion që është ekzekutiv, juridik, i cili merr edhe vendime. Pastaj bëhet rishqyrtimi i analizës dhe gjendjes sigurisë kibernetike në rang kombëtar në gjithë institucionet. Gjë që kjo s'ka ndodhur. Dhe asnjë nga këto faza nuk ka ndodhur. Dhe asnjë lloj detaji nuk është dhënë për rreth detajet e sulmit, ndodhi para pak ditësh në Agjencia e Sigurisë Kibernetike në Amerikën, në Amerikë, u cënua punë nga njëti grup. U hakuan i njëti sulm që ndodhi në Shqipëri, ndodhi në Amerikë. Direkt Agjencia e Sigurisë Kombëtare në Shtetet Amerikane nxori detajet e një e sulmit, hapat, masat që ndodhin, dhe në Shqipëri u bë hermetik lajmi, dhe e shkë ndodhi fatkesisht ishte delegimi fajt tek një specialist IT i thjesht, i cili nuk ka asnjë lloj përgjegjësie, sepse ata janë me një status në pusë civil, nuk kanë përgjegjësi, sepse mund të jetë gabim njerëzor, dhe ajo aksesi i tij në rrjet është shumë i cunguar, dhe këtu mungon përgjegjësia, mungon dëshmëria e personave që e bën punën me atë dashuri, me që jemi edhe në atmosferën e 110 vjetorit. Ne kemi 110 vjet shtet që mlidhet informacion zyrtar shtetëror dhe ne vuajmë edhe dëmi më i madh joni është rrjedhja e këtyre informacioni. Ne kemi një dëm shumë të madh që po vihet re në komunitetin e IT-s, është që po largohen profesionet dhe këtë kemi cek edhe gjatë disa takimeve që kemi bërë. Shumë persona që janë në fushën e mjekësisë, të policisë, të arsimit, e kanë lënë profesionin dhe janë futur fushës së programimit, fushës së IT-s për të zhvilluar dhe kanë hyrë duke u trajnuar me bazat e një niveli programimi, si për të hikë nga këto lloj profesione që nuk kanë faktikisht një pagë të mirë, kushte të mira dhe vlerësim të mirë. Ajo që do doja të bëja i thirrje është që ne duhet rrisim kapacitetet e vlerësimit të punonjësve. Nëse ne nuk besojmë tek ai punonjës i IT i thjesht atje, ne nuk mund t'i besojmë asnjë lloj punonjësi. Nëse ne nuk i besojmë një IT, ne nuk mund të nuk kemi besueshmëri në atë institucion. Shumë persona ekspertë që janë ato faktikisht më të mirët, nuk janë në institucione shtetërore, nuk i besojnë institucionet shtetërore, sepse privati e mban shumë ka kushte jashtëzakonisht shumë të mira. Paguan, është ajo që po flisim pak më lart. Pra çdo gjë. Zotë Liçaj, faleminderit. Faleminderit juve.